Sara Gjordeni përjashtohet përfundimisht nga Big Brother. Sara u përjashtua nga gara për çmimin e madh, pasi ajo kishte një përplasje fizike me Franceskën. Gjithçka nisi pasi Sara i mbylli derën e tualetit Franceskës, gjatë kohës që ajo ishte brenda. Më pas ajo ka tentuar të dalë dhe një moment e ka shtyr, por edhe Sara ka vepruar në të njëjtën mënyrë. Në momentin kur ajo la shtëpinë, Sara ka kërkuar që të takojë vetëm partnerin e saj, Bardhin dhe Meritonin. Përveç konkurrentëve që janë këtu, askush nuk e di se çfarë ndodh aty brenda. Nëse je impulsiv jashtë, aty je 100 herë më shumë. Amor Bardhi, unë i kam vënë nazën në gishtë sepse doja t'i lija diçka. Unë kam kafshuar shumë herë gjuhën me Franceskën. Kam bërë gabim, ishte e duhur dalja ime. Aty brenda, janë më të kontrolluar dhe më të frenuar se unë. Unë nuk manipulova situatën, por unë kam bërë diçka të mirë me hyrjen time. Është që u bëra shembull për të tjerët. Mora një mësim shumë të mirë, që me impulsivitetin tim, deri në ditën e 52 arrita, tha Sara. Sigurisht që do e pres Bardhin jashtë, unë nuk e di se si do e nis ditën pa të, tha Sara. Pas përjashtimit dërsa Sara arriti në studio dhe u dha mundësia për të bërë një koment final, ajo zgjodhi fjalët e saj me kujdes. Në 10 sekondat e fundit që u dhan për t'i thënë diçka Bardhit, ajo përdori rastin për të inkurajuar atë me fjalët: ti je fituesi i vërtet i kësaj loje. Liam Osmani është banori i cili vetëm 24 orë pas hyrjes në spektaklin e Big Brother VIP 3 është arrestuar nga forca operacionale të policisë Tiranës. Lidhur me pyetjen e publikut nëse ai do të kthehet përsëri në format, Ledion Lico tha se çështja vijon të jetë në gjyqësor. Nëse ekziston një mundësi që Liami të dalë pafajshëm nga kjo histori, nëse kjo ndodh si tash gjerman, Liam Osmani edhe mund të kthehet në Big Brother. U desh të futen në Big Brother që të kapej, e pash të panevojshme numrin e lartë të efektive që mbërritën këtu sepse nuk akuzohej për ndonjë vepër të rëndë. Uroj të zgjidhet sa më shpejt të kthehet jetës së tij, tha Arbor Ajdari. Çështja vijon të jetë në gjyqësor, ekziston një mundësi që Liami të dalë pafajshëm edhe nga kjo histori dhe nëse kjo ndodh si tash gjerman, Liam Osmani ku i dihet mund të kthehet në Big Brother. E lëmë me reticencë këtë, tha moderatori i programit. Kujtojmë që Osmani u ndalua pasi prokuroria e Tiranës më datë 9 ka dërguar urdhrin për ekzekutimin e vendimit penal të datës 23 të vitit 2022 për dënimin e këtij shtetësi me 2 vjet e 6 muaj burgim për veprën penale e mashtrimi. Liam Osmani në vitin 2019 nëpërmjet mashtrimit ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani, për të cilat nuk ka kryer pagesat përkatëse. Grita Doma shpreh se ky mund të jetë një show pasi Liami shoqërohet nga 5 trupa policie. Ndërka Shatra thot se normalisht për një person në kërkim, 4 vet është më se normale.